Po së ndëruar, u kthem sërish në studio kështu për të vazhduar me pjesën e dytë të programit të mëngjesit, atë me mysafirin në studio. Kam kënaqësinë se sot afër meje është Shemsi Jashari nga rrjeti YouTube Demokracia Fillon Këtu. Me të bashkë do të bisedojmë rreth të zgjedhjeve të cilat do të mbahen me 29 nëntor në komunën tonë. Përshëndetje Zotri Jashari dhe mirëseardhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. A mund të na tregoni se si e vlerësoni veprimin e presidentit Thaçi për caktimin e zgjedhjeve? Mendoj që është një veprim që është mbrenda fushës së ligjit, është një vendim i cili do duhet merrej ndoshta edhe më herët, për faktin që demokracia duhet të respektohet, ligjet të cilat e rregullojnë këtë fushën e zgjedhjeve duhet të respektohen dhe për faktin që ligji për nivelin komunal nuk parashë që zëvendësi i kryetarit në rast të largimit të tij ta ketë mundësinë ta ushtrojë mandatin deri në fund, po duhet të kthehet me zgjedhjeve prap e obligon një proces tillë, dhe kështu mendoj që është një veprim i duhur mbas i vonuar. A mendoni se është koha e duhur për të mbajtur këto zgjedhje pasi që tashmë e dimë edhe nëse është shtuar numri i rasteve? Çështja e pandemisë, domethënë ka deformuar shumë procese këtu, ka shtyr shumë procese dhe na ka bërë të mendojmë të cilëmi edhe ndryshe. Fakti që ne e patëm valën e parë derisa mësuam me faktin se çfarë është pandemia në fakt dhe e patëm një pauzë kur më arritën institucionet që të menaxhohet ky proces dhe të ulet numri i rasteve, mendoj që atëherë ishte momenti i duhur që të mbahen zgjedhjet. Po sidoqoftë, fakti që kohët të fundit tash javën e fundit veç e kemi në shtim të numrit të rasteve me Covid nuk bën të na nxjerr ose të na largoj nga një proces normal demokratik siç është zgjedhja e institucioneve në këtë rast opozitës së kryetarit në nivel komunal, për faktin që gjitha institucionet veç janë duke funksionuar normal me staf të rregullt në punë, pastaj hapja e shkollave, hapja e ceremonive tjera, qoftë atyre fetare ose ceremonive tjera, kështu që mendoj që procesi zgjedhor kërkon një vëmendje të shtum rreth organizimit tyne, duke respektuar masat si mas Institutit Kombëtar Shëndetësisë, po nuk rrezikon që të jetë një burim e shpërndarës ose infeksionit shtesë me numërt të qytetarëve me Covid. Atëherë ju keni vëzhguesit tuaj të cilët do të vëzhgojnë në këto zgjedhje, kanë vëzhguar në zgjedhjet e tjera. A mund të na tregoni se sa jeni të përgatitur me staf që këto zgjedhje të shkojnë siç duhet? Po në fakt në e gjitha përgatitjet e kemi përfundu, do të thonë, deri me datën 13 mars për zgjedhjet kur ishin të caktuar me 15 mars të marshin zgjedhjet e rregullta, në afatet e rregullta, dhe kemi akredituar 100 vëzhgues, domethënë që organizata jonë synon ta vëzhgojë procesin përmes tyre ditën e zgjedhjeve. Dhe ne në fakt jemi të akredituar përveç vendimi i KQZ-s nëse na detyron të riaplikojmë për akreditim të ri për vëzhgues, do ta bëjmë një proces administrativ, po përndryshe po ne do ta vëzhgojmë procesin zgjedhor dhe do të kujdesemi që edhe këtë fazën para ditës së zgjedhjeve të monitorojmë aktivitetet e partive politike, duke synuar që të shohim që a është duke u respektu ligji për zgjedhjet edhe kufizimet që ata i kanë, a po përdoren fondet edhe burimet publike për fushatën, këtë rast po flasim për këta që e drejtojnë komunën e Podrijevës, të pak të vetëm LDK-ja ka mundësi të shpërzej burimet publike për të bërë fushatë, diçka që është ndaluar me ligj, dhe gjithsesi që në baza periodike, disa herë deri në ditën e zgjedhjeve synojmë që të dalim me një deklaratë publike, më thonë, rreth zhvillimit të procesit se çfarë drejtimi po shkon. A ka qenë i drejtë sipas juve veprimi ish kryetarit Veliu kur u largua dhe la Podujevën pa kryetar? Në fakt, për shkak që prapë, thamë, ligji e obligon shkuarjen në zgjedhje në rast se kryetari dorëhiqet ose për një arsye ligjore largohet nga pozita e tij, dhe fakti që nuk i pamundsohet, që i pamundsohet në fakt kryetarit që ta lejë avancin të vazhdojë mandatin, mendoj që ka qenë vendimi i pa të drejtë, për faktin që
Ajo është votuar për shtetarëve, ka marrë shumicën edhe ka marrë mandatin për qeverisën me PD-jeve, besimin shtetarë ka për qeverisën me PD-jeve në ne. Dhe dyta është kostoja e organizimit, përveç kostos në pare, është kosto në kohë, në, dhe më thonë, për ndryshon komplet agenda. Edhe mandej kemi një stagnim edhe të zhvillimit projekteve për faktin që kur një drejtues shkon edhe vjen një drejtues tjetër, gjithsesi që do të ketë një ndryshim në qasjen e ndaj problemeve, zgjidhjes problemeve dhe orientimit të investimeve, qoftë atyre kapitale, qoftë atyre operative që janë. Kështu që me një fjalë mendoj që nuk ka qenë vendim i duhur dhe kjo po dojeve si ka kushtu besoj shumë. A keni pas mundësi që gjatë kësaj kohë ta monitoroni punën e komunës, sa ka qenë pa kryetar? Po, dhe ajo që është vërejtën në fakt është, kur flasim për menaxhimin në përgjithësi, kemi një ramje në menaxhim të përgjithshëm, për faktin që tash kanë fillu me u vrejt ato dallimet edhe grupacionet cilat me kryetarin para prak kanë qenë të menaxhuara, po thëmë mirë, për faktin që gjithë ju kanë dytyru atina për pozita që i kanë, faktin që tash kandidati i ri është në proces, disa grupe mrena për mrena komunës, qoftë ato që kanë bëjnë me vetë subjektin politikë të tine, ose të punësuar tjerë, shihen ndalime, shihen momente caktuar për mësë më thonë sabotime të vogla të proceseve, edhe kemi një mos komunikim në mes të vetë drejtorve të drejtorive, që është shpërfaq në disa raste. Ajo që ka mëjë me thonë në raport me neve është që komuna ka një regres në kuptimin e transparencës. Ne si organizatë disa herë kemi bërë kërkesa për shasin dokumente zyrtare edhe nuk kemi pas mundësi të marrim informata, veçanërisht që komunës nuk përditësohet, nuk plotësohet me dhëna. Nëse flasim për procesin e fundit, menaxhimin e pandemisë, ne si shoqëni civile kemi ofruar që vullnetarisht të ndihmojmë e drejtorisë shëndetësisë në aspektin e menaxhimit të dhënave dhe publikimit tyre në kuptim transparencës dhe vëdësimit qytetarëve. Përveç që nuk kemi marrë përgjigje, nuk kemi pas mundësi edhe të marrim informatat e duhura rreth rasteve, vendbanimeve tyre, për faktin që drejtoria e shëndetësisë ka qenë shumë e mbyllur dhe asnjëherë nuk ka kthyer përgjigje. Do të thonë informatat që kemi siguruar përmes disa individëve që janë zyrtarë të komunës, po që në fakt më shumë janë marrë në rrugë zyrtare se sa ashtu qysh duhet përgjigje. Atëherë ne e dimë se ka pothuajse 20 vite që në PD-jev në komunën tonë qeverisë LDK-ja. Sa i duhet komunës tonë në ndryshim? Mendoj që ndryshimi është i vonuar në PD-jev për shumë arsye. Kur po them ndryshimi, nuk po mendoj vetëm në figura politike ose individuale, personale me dikën, po çësia ndaj zgjidhjes problemeve, çësia e orientimit të investimeve, çësia ndaj mirëmbajtjes së investimeve aktuale, çësia ndaj cilësisë në kryen e projekteve duhet të ndryshojë shumë dhe mendoj që PD-jeve si duhet një restart i ri për të i vedisuar edhe zyrtarëve që kanë një karrierë në komunën e PD-jeve, që punojnë ato bukur gjatë, që duhet ta shohin ndryshe menaxhimin me projekte dhe orientimin e investimeve. Dhe për faktin që demokracia vendos drejt për drejtë se kush do të qeverisë me PD-jeve në qytetarë me votë lirë, e vendos emrin e atij që don të shkojë pas dhe ta qeverisë komunën, më nuk do të përzinë në atë pjesë, por ajo që kam në thamë është që qasë ndaj zhvillimit të PD-jeve duhet të ndryshoj shumë, për shumë arsye. Arsye kryesore është që komuna e PD-jeve në kuptim të zhvillimit të aktivitetit ekonomik është shumë mbrapa, që është njëna prej probleme ose arsyeve që tritë e komunës PD-jeve e gjenë zgjidhjen për tikun nga PD-jeva, qoftë drejt perëndimit, qoftë drejt qyteteve tjera, sidomos Prishtinës, dhe PD-jeva në fakt edhe ato kuadra që i ka cilësore, edhe ata studente që e kanë një mesatarët notës 9-10, ikon prej këtu për faktin që nuk jepet mundësia. Ne kemi pa konkurset publike që kanë qenë të shpallara në komunë dhe kemi pranu shumë ankesa dhe informata prej vetë aplikantëve që kanë marrë pjesë në për konkurse, edhe është çuditshme thuhet, po në fakt nuk është me çudi më, që gjithë ata që pranohen shamëllë në konkursin për infirmier të ri janë të afërt me LDK-n,
janë emrat cilët janë ose fëmijët e aktivistëve të LDK-s ose të vetë drejtorëve që janë ekzistues atu, e për më shumë edhe vetë tafër të ish-kryetarit Veliu këtu. Më thonë kjo është një demotivim për gjeneratat e reja, e kur po thonë ndryshimi nuk po mendoj vetëm në kuptim të emrave të partive politike, po në kuptim të ndryshimit qasjes ndaj zhvillimit të jetës në Podrije. Sa mendoni se janë të denjë tre kandidatët të cilët të garojnë për kryetarët komunës sonë? Në kuptimin personal, individual, mendoj se secili prej tyre është i denjë të jetë kryetar i komunës. Kur flasim anën personale, nëse flasim për kuptimin politik në këton, na e kemi vetëm LDK-n, cilën e dim se që është funksionan edhe se që ka bërë nëse qëla qasja e sajnë në zhvillim qytetit Podujevës, po dy kandidatet tjerë nuk kemi pas mundësi të shohim në pozitën e kryetarit. Edhe kandidati i Lëvizjes Vendosje, që dikur është pjesë e ekipes me kandidatën e LDK-s, për shkak që gjithë karrierën e ka zhvilluar brenda LDK-s, pak a shumë dihet menaxhimi i tij në drejtorinë e arsimit, në atë kohë se ka qenë drejtori i arsimit. Ta zhvillimet politike edhe se ku e gjenë vetën njëri, bën njërë që të lëvizin për një subjektin tjetër. Aja që ka kemi pas që PDK-ja nuk ka qeverisur kur me Podujeve, po për që di nuk e shumë edhe një aktivitet shumë shtu në tina në kuptimin si opozitarë që të ndoj të bëj ndryshimin. Më thëmë që në kuptimin personal jënë gjithë të denjë, në kuptimin politik edhe partijak e metet që votus të avlerësojnë vetë se cila është oferta me mirë që ata kanë paraqitur. Aja që kemi pas që Komuna Podujeves, për shkak që qeverit nga LDK në këtë fushat, e ka shfrytzu pozitat e veta për të bërë fushat edhe nuk është marrë shumë. Kam vëdi që në atë kohë, në marsin, kër veç zhvilloj fushata, kandidatë LDK-s nuk pranon të dvinte asë në debate, diskutonde për ofertën e vetë politike edhe të përbalaj me analist, po e kishtë mundësin që për mes pozitës vetë të bëj fushat. Ashtu qysh këta din me bufushat. Aja që kanë ndër dhejat një herë mirët në rëndër që t'i shohë kamionët edhe makinerin duke shtru zhavër në për rrugë ditën para zgjedhjeve, këtu diçka që është, përveç që është mendej shumë e pamoralshme, është një figurë e shëmtuar që është viti 2020 edhe duhet mësohemi që ofertën politike të afrojmë konkrete, të bindim qytetarën se x ofertë është me e mirë, po jo një formë të amarem, është një lej korupcioni, për ti më ashtro një rrugë, unë detyrona më të hapë një votë, është një farë të rektia tu. E kështu që, mendoj që kandidatet e kam pas kohën e mjaftushme të reflektojnë, edhe në kuptim të programë politike, edhe në kuptim të ofertës vetë, dhe qytetare ka mundësin që të zgjedhë. Ajo që unë dhëtë doja të i beja apel se cilë qytetarët, po dujive që votën me këto zgjedhje, me datën 29, është që të mos i gjykojnë partijit politike prej veprimeve të partive në qender, po të gjykojnë me veprime të subjekteve politike që veprojnë në Komunën Podujeves. Po flasim për zgjedhjet lokale, jo qendrore, edhe për zgjedhjet lokale do të qeverisin këta kandidat që janë këtu në Podujeve, nuk do të vi kërkush nga Prishtina ose nga komuna tjera që qeveris me Podujeven, kështu që si votues ta bëjnë dallimin e nivelit qendror, se kush dojnë më na përfaqësu atje në ligën e parë, edhe kush dojnë më na përfaqësu këto në nivel lokal që në baza ditore do të përballen me ta. Përmendëm disa ngecje të komunës tonë ndër vite, njëra ndër to ishte edhe punësimi i të rinjëve ose papunësia e të rinjëve. A mund të tregoni se cilat janë disa sfera tjera në cilat ka ngecje komuna jonë? Por nëse flasim në përgjithësi, ofrimi i shërbimeve që komuna i banë në kuptimin administrativ, nuk është që janë në nivelin e knashëm, dhe mund kemi një nga tres në kuptimin e kohës të për me marë, me rëpëllu një dokument, së po flasë për një certifikat, ashtë që veç që jemë borë në bjurë automatike, po për një dokumentacion tjetër duhet vizitosh disa zyra, dhe duhet presë para disa dyrëve. E kjo mendoj që në kuptimin administrativ dhe me këtë teknologi që kemi në isën, do të mund të regulohi që të vendosin një rend dhe regull, si do mos tash kër e kemi një objekt të rritë komunës i cili ofronë edhe besoj kushtë të matë mira. Problemi me i madhë që është shamëll
të kemi në mirëmbajtjen e investimeve që kanë qenë. Një mos koordinim në hapa kur bëhen investimet kapitale. Ne kemi pa gjatë kësaj kohë që për shembull një operator shtron kocka trotuarit, operatori tjetër mas 2-3 dite në javë shkon mbrapa duke i zhvendosur ato kocka për vendosur një instalim kanalizimi ose rrymë, vendosjen e shtyllave të rrymës. Dhe ti si rrëdhoj e ki në fakt dy investime të kota. Për faktin që po shpenzon për trotuar, për dresa tjetëri mrapa detyrohet me zhvendos ato për me vendos një sistem vetëm qoftë rrymës, qoftë të kanalizimit ose i sjellësit. Dhe nuk e kemi një zyre në brenda komunës që merret vetëm me investime kapitale. Të duhet jetë një qendër e cila merret me investime kapitale dhe ai ta bëj koordinimin që kur duhet shtrohet një pjesë shambull me trotuar, kur duhet vi çështja e kanalizimeve dhe instalimeve në toksore që duhet jenë, dhe kështu që të mos shkojmë në paradite investojmë mas ditë prish. Domthonë ne shohim se trotuarat që nëse qellojmë kur bie shi, shumë që më shumë rrin ujë në trotuar se sa në skaj rrugës, për faktin që ato trotuare janë zhvendosur, janë vendosur dhe kanë humbë qëndrueshmërinë dhe rrethemisht është ka flajt poshtë që bëhet në fakt pëll i ujtë. E kështu që e morë vetëm njërën segment. Merë tjetër të shtrimi i asfaltit. Nuk është buxheti i komunës vetëm për asfalt. Këtë që kemi pa në këtë kohën e punë, dhe në di që edhe kërkesat e qytetarëve, për shkak që nuk i mësu të shohin projekte inovative në komunën Kudejeves, këtë që kërkojnë është asfaltit. Edhe tash që i rrëdhim, ne kemi një buxhet bukur të mirë, që ndahet për infrastrukturë, edhe që shkon në asfalt, edhe kemi disa rrugicat vogla që kanë betë. Fatmirësisht, një numër i madhe rrugëve është shtruar dhe nuk mundna me u anku në kuptimin e asfaltimit rrugëve. Po kur flasim për cilësinë e këtij asfalti, për standardet e këtij asfalti që shtrohet, lën shumë për me dëshiru. Nëse shkon një rrugë që sot shtrohet, shkon mas 5-6 muajve, një viti, ti brenda asaj rrugë, brenda 2-3 km, kemi pasur 2-3 vena, ka nevojë me u rikuperu ai asfalt. Që fol për cilësinë që jashtë do në urme, edhe kur flasim më ndaj për shtratin e këtij asfalti që bëhet shumë pa standard, shumë pa kontroll. Që e bën që inspektorati komunal duhet të shtojë aktivitetin e vetë në mbikëqyrjen e punëve që operatorët në marrin. Unë për vete thëmë që nuk asnjëherë nuk më pengon se kush merë punën për operatorëve. Më pengon pse komuna, si investitor, si buxheti taksa paguzve, nuk kujdeset ma shumë që investimin e vetë të mbikëqyrjet të kryet në cilësi. Në më shumë e thjeshtë. Merë punën, kryem, ashtu si është standardi. Edhe më ndaj qasja në informim të publikut. Një problem tjetër që komuna Kudejeves ka është refuzimi për ta miratu një rregullore që e bën mënyrën e përzgjedhjes së këshillave të fshatrave të lagjeve. Domethënë është ka refuzuar tash 2 vite me vazhdimisht si çështje civile në çdo tryezë, në çdo paraqitje mediale, në çdo kontakt që kemi pas me zyrtarët komunal, kemi insistuar që kjo rregullore duhet miratohet edhe duhet të zgjedhen këshillat e fshatrave. Dhe kur flasim për investime kapitale, mandej, këshillat e fshatrave përfaqësuesit e tyre do të ndihmojnë shumë në planifikimin e projekteve kapitale për faktin që do të kishim një informatë sakt për terrenin se si edhe ku duhet të ketë prioritet në investim. Dhe ne shohim disa rajone që tash përveç infrastrukturës toksore që është, kemi ndryshimin, kemi ndërsa shkollat rregulluar bukur mirë, me mbajtje mirë, ndërtohen fusha, ndërtohen ato, për ndërsa kemi zona tjera ku shumë shkollat kanë problem bazik me ujin edhe pasërtin brana shkollës edhe me banjot që janë të stërvjetruara dhe stërdëmtuara. Kështu që këshillat e fshatrave që unë mendoj që qëllimi është politik, pse nuk miratohet e rregullore për faktin që tash i kemi do për disa përfaqësues të emëruar politik që komuna i ka emëruar pa një proces të rregullt edhe demokratik zgjedhur. Dhe në fakt tash kemi disa përfaqësues që komuna nuk llogarit për shkak që i ka emëruar vet nuk ndihet për farbozhlien ndaj tyre dhe qytetarë që nuk i besojnë për shkak që i shohin si të imponuar dhe nuk janë të zgjedhur prej tyre. Rrjedhimisht kjo i krijon komoditetin komunës, në këtë rast zyrtarëve komunal që investimet i orientojnë dhe t'i dërgojnë bashkë ka të duhet vetë,
ku ju nevojitet politikisht, po jo të drejtohen ato adresa ku në fakt të duhej që të ishin ato. Shumë në kohën e fundit kam pranu disa nkesa prej disa shtetarve, kanë një fshatën Bëllëpoj, me një pjesë ku në fakt kanë probleme, më thonë edhe me ujin, me grumbullimin e ujit nga shimi këtë anë, edhe me një rrugicë atje e cila për shkak të kanalizimit i pa mundëson dikon rreth 40 shtëpive që të kenë një qasje të në rregull të në rrugë. Dhe askush nuk shkon kokën, edhe pse ata vazhdimisht thonë që kemi drejtu komunës, kanë qenë zyrtarë, kemi informuar dhe nuk merren me punë. Kështu që me një fjalë për mos më zgjeru shumë, ajo që unë thomë është që komuna duhet ta bëjë një rishikim të brendshëm në orientimin e investimeve, gjithsesi në infrastrukturë, po të kthehet investimi ka mirëmbajtja e shërbimeve që veçi ka kry, edhe ta kemi të paktën një park ku në qytetin e Kudives mund të dilsh edhe të mos shohësh mbeturina, edhe të kesh mundësi që të shijosh atë natyrë pa e pas drojen që brenda aty në barit të rritur të ketë edhe insekte edhe të ketë diçka që kishë mëna i prish neve edhe pushim. A mendoni se në këto zgjedhje do të zgjidhet fituesi që është në raundin e parë apo do të shkohet në balotazh? Mendoj që do të kemi balotazh, qytetësi. Edhe kjo e bën edhe një hap tjetër për të vënë procesin e zgjedhjes, edhe dim se afati tash i këtij mandati i kësaj e këtij kryetari në fakt do të jetë deri në vjeshtën e vitit 2021, dikon pa pak se një vit. Po do të ketë balotazh dhe do të varet shumë prej kësaj periudhës pandemisë, se sa është i orientuar qytetari në kuptimin e mbështetjes ose ikjes për mbështetjes nga një subjekt në tjetrin, po do të ketë balotazh dhe mendoj që dy partitë e dyta nuk do të jenë larg nga njëra tjetrën në kuptimin e votave. Atëherë zotëri Ashori, nëse nuk ke diçka për fund, na po të falenderojmë shumë për prezencën tonë në programin e mëngjesit. Faleminderit shumë për mundësinë. Ajo që kanë do doja për fund të ju bëthire qytetarëve është që ditën e zgjedhjeve të respektojnë masat e Institutit Kombëtar Shëndetësisë dhe të mos jetë frika nga infektimi arsye për të mos dalë në zgjedhje, po flasim për një mandat për një besim qytetar që shumë i vlefshëm dalën të votojnë duke respektuar masat gjithsesi. Dhe gjatë kësaj kohe ne do të jemi në monitorim, do të jemi adresë hapur për secilin që e ndon shqetësim në kuptim të menaxhimit kësaj fushate, do të jemi të hapur që të pranojmë informatat nga ta, të bisedojmë me ta, po gjithsesi ta respektojmë vullnetin e tyre që të mos dalin publik nëse nuk duan dalë. Atëherë krejt ata që shohin ndonjë parregullsi, t'ju tregojmë edhe një herë se ku mund të orientohen, ndonjë numër kontakti apo ndonjë faqe. Ne kemë faqen në rrjetet sociale Facebook, që është Demokracia Fillon Këtu, ku i publikojmë aktivitetet tona, aty janë edhe kontaktet, edhe emailat, edhe numrin e telefonit, edhe jemi të gatshëm të bisedojmë me secilin që mendon që institucionet komunale ose partitë politike janë duke shkelur rregullat zgjedhore, janë duke bërë një veprim i cili është në fakt në kundërshtim me ligjin dhe duhet të respektojmë privatësinë e tyre në maksimum, patjetër që do të çojmë deri në fund atë informat nëse veç ka elemente që mund të ketë edhe një shkelje që e vlen të mirë me të. Zotëri Ashori, faleminderit edhe një herë. Faleminderit shumë për mundësinë. Shikues të nderuar, tani më rrjedhën e programit të mëngjesit do ta vazhdojmë me një pikë muzikore për të rikthyer me informacionet e tjera që kemi përgatitur edhe sot për ju.